Shumë pak qeveri kanë përqafuar kriptovalutat dhe shumë prej tyre kanë më shumë gjasat i shohin ato me skepticizëm, sepse monedat veprojnë jashtë kontrollit qeveritare bankar. Ekziston gjithmonë rreziku që qeveri të mund të nxjerrin jashtë ligjit minerat e Bitcoin ose kriptomonedave, siç bëri Kina në 2021-shin, duke përmendur rreziqet financiare dhe rritjen e tregtisë spekulative. Tregu i Bitcoinëve në Shqipëri apo i kriptomonedave në Shqipëri nuk është se ka qenë ndonjëherë një pasqyrë qartë që të dihet saktësisht sa hyn, sa dalin, kush është xhiroja, kush është funksioni, për çfarë duhet. Më tepër është spekuluar gjatë gjithë kohës si është përdorur për pastrim parash, është përdorur në sektorin kriminalistik. Kemi parasysh që është një qarkullim monetar që nuk është transparent, në kuptimin është i pa identifikueshëm. Çdo person që futet në sistem, dhe tashmë ka disa mënyra që mund futesh në sistem, ka edhe agjenci apo sportele, si që i quajmë ne, ku ti mund të blesh kriptomonedash, mund të shkosh, mund të jesh pjesë atyre që i quajnë miner që prodhojnë, sidomos Bitcoin dhe natyrisht për këtë shpërblim, dhe së fundmi, ndërsa në Shqipëri nuk janë hapur akoma, po në Kosovë ose në vendet tjera, kanë dalë edhe bankomatet ku ti mund të shkëmbesh paratë normale në kriptomoneda,